Defektet e një njeriu mund të bëhen vërtet problem për atë person, por ka edhe përjashtime. Ka edhe nga ato raste kur një defekt e bën një person edhe më interesant, pse jo dhe shumë më të njohur, ë? Tamam siç i ka ndodhur edhe atij beqarit nga Elbasani, që edhe tani do të vi këtu për të na treguar një tjetër histori të tijën. E presim! Mirë, mirë, mirë jeni. Mos ju dukem gjë si Karagjozun? Po s'më ecën fare mo vlla. Le që nuk po gjej dot i femër që të jetë gocë, gocë e hajrit pak. Deri në Greqi kam shku për njërën, po dhe ngec atje 2 vjet. Në fakt, Greqia është për t'i qëndruar sa më larg. Ja, po ja u them unë. Ika me i kushëririn tim. Le që i lash lekët e dynjas për t'ike. Për lash dhe lesh duke punu. Bo, në fakt, ja, i muj kam punu si karpentier, kështu me ato. I muj rrinim si murator, kështu me llac me tulla, kurse ja 3 muaj kemi shit vetëm portokalle. Në Llaqi, aty ke pazari. O, lodheshim shumë, na qëllonte që të flinim edhe në 12 natës. E zgjoshim në 5 mjesit. Në fakt, unë zgjosha që në 4, se kam pas komshie i tip bullgare. Ore, mjes për mjes, kënonte i këngë, në 4 mjesit, atë këngën e Madonnës, atë touch me, touch me now. Mirë po, problemi ishte se kënonte atë pjesën, Ç'a do bëja unë? I bija me grush murit. Apo, stamata moj budallaqe, se na le pa gjumë. A qa vlete? Mi po s'mita as ky Karagjozi që kisha në shtëpi. Mas pune menje vetëm ke pije e kishte. O po, tap po them, tap. I thash, do ta lësh këtë muhabet apo ti ki fare, thash. Edhe, në fakt, i kam qëndru besnik, thash, deri tash, thash. Se nuk ju thash, fakt, unë në Greqi e kam dhi Mitraq emrin. Musliman, po, atje u bëra ka urtë, ç'të bëja, nga e keqja kisha. Më kujtohet dita fundit ku ka qenë se punoj atje hidraulik. U nisëm atje në punë, ku tha ai, me vrap, tha shefi se ke materniteti, tha, ka problem me tubat. Po, u nisëm në atje. E pa, i thash atij shefit unë, ti e qi, ti e qi, me fjalë. Qa ka bë vaki? Ai më ktheu, pio si se, e si, me fjalë që, kush jeni ju? Thash, ne jemi hidraulikët, mo, o, në plasi kaldaja, tha. Qa thu, më thash unë? U futëm ne atje, kishte plasur, u gjithanej, unë u ngjita lart andej nga salla lidhjeve, a ne gjithanej duke Pireu si në pëllëmbë dorës, më. U ulërinte infermierja, hoqi, apo qi, hoqi, apo dho, me fjalë, jo këtej, andej, kur një doktor, astronomia, mos tash unë, jam dhe pa karta. Kur erdhi i grë për të lind aty, kur më kthehet infermierja më thot, ti je antrasi i kësaj gjinekës që po lind, me fjalë, ti je burri i kësaj grus. Tash unë, ne moj shoqe, ajo, nga që mu zgjat çik, ne ja mu e mori për po, edhe hajde, tha. Se e ke për detyrë, tha. Po, ju afrova grus botës unë, ça të shikoja, bu, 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 bu. Vetëm, kur kthehet ajo, aftos dhe nines andras mu, me fjalë, ky nuk është burri im, tha. Mu qimet për pjetë. Thash me vete, atë mos e thuj më drejt, tash. Mi po mu kthyn ato tjerët, or, ma laga, o, s'ka ta. Këto si përkthese janë fjalë banale këto. Qa të bëj, ja futa me vrap. 3-4 shkallë për herë, edhe i ka që atëherë s'kam qenë në Greqi. Po, ku ka si Shqipëria më vlla, ku ka si Shqipëria më vlla. Këtu është, ha, pi, qef, o qef.